Luiz Ejlli nuk e lë Kiarën rehat. Ja se si shfaqet ai tek reklama që ajo ka regjistruar këtë herë. Sigurisht që moderatorja Kiara Tito është edhe një blogger dhe influencer shumë ndjekur në profilin e saj në Instagram. Prandaj ajo her pasherë mundohet të nxjerr marka të ndryshme duke i reklamuar ato. Këse rave, Luiz Ejlli ka dashur që të bëjë një video fani për të dhe fansat e saj duke treguar edhe ai fytyrën e tij në këtë video.